Ngo, s'do me thënë ngo. S'do më më lënë me Po, fol. po. Jo, më thuaj ngo. Koka, ndëgjo. Ah, kështu thuaj. Po Faleminderit. shqip, e Se shqip. nuk e Po, fal, e çka Jakup foli se Krasniqi po? Hajde. Jakup Krasniqi, Shabe për çikë. na çfarë desha më thonë. Jakup Krasniqi ka qenë profesor. E kam ndjekur me Na, le, na, dhe jo, me se ke respekt ndjek keq. jashtëzakonshëm kur isha Po në jo, Greqi, se ke thonë, gjatë tonë dhe luftës. ka 45 vjet m'ja unë pak Ishte- jonë, ke jo, thonë. Jo, ishte Ani përdosh, zëdhënësi, ishte na zëdhënësi të dhoshi UÇK-s. realitet. Ishte Na të zëdhënësi dhoni UÇK-s. realitetin e. Po, hajde, Vazhdo. po, hajde. Jakup Krasniqi, nëse ka një i turt, ka qenë ai. Ai ju hi me dhonë kontribut. Bashkojmë 100% me ty për karakterin Na, e ka tij. qenë i urt, një i urt, një i Këtë mendim urt. kam, sepse Që sa kam ndjekur interesant është. intervistat e tij dhe ishte Ai, atëherë o du me maru njerëz pak ma shkollum pej Lloqi. Jo një i kështu me marrë, se kush disa është Lloqi? që në konë Kush është Lloqi, mo? Lloqi është Balta. Balta. Ha, prej Baltës, Nga Balta, nga. dakord, ha. Disa dekona, disa njerëz të meshëm që kanë pas bagazh dijes, kanë nejtë gulltushe, edhe o duft me hi Jakupi, Musa pa shkolla i tjetri, me marrë armën, me mbrojt atë vend. Të të Se bëj një nuk po pyetje do kam tani. me kry. Të bëj një pyetje? Ne, nuk po do kam me kry shkollë shumë me ditë kon e ki armik. S'po do kam me kry shkollë shumë. Tashti, këta njerëz shumë të meshëm që kanë dije sa një magar, këta tashti të meshëm, tash i akuzojnë se kush është Jakupi, kush është ai. Po këta janë që ta provon lirinë, është qenë për qeni. Këta ta kanë provon lirinë, se nuk duhet t'i krysh shkollë sa dush, po kur nuk e di kënë e ki armik, e nuk di me lësu djalin që ka luftu me push dorë, atëherë na hupëm, e hupëm qenien si shqiptar. Ke mirësinë të më lejosh të të bëj një pyetje? Po, më. Veç më së më vetë për babë, se se di kënë e kem, si musliman, nuk ka zënë në Koran, se baba nuk ka, baba, veç njona është. Hoxha që ashtu e spjegon. Në Kuran thotë Atë një tjetër. Me se lyp me Kuran, më fal, se unë nuk më fal. ekziston babat e une. Se s'ka, muslimani thot bab, nuk ka E, në onën e ke kish, në onën, po. E ke nënën? Po në onën e ku vetë, se dhe baba dha. Atëre, prit, të mbaroj një gjë, do të jap një porosi. Ha, dhe Kur të mbaroj programi këtu, do vesh të puthësh këmbët nënës. Mi a puth këmbë nënës, a? Po. Ja, më vjen keq për ti. E ke A ka nënë detyrim. keqe? Të thash do vesh të puthësh këmbët A ka nënës. nënë A je keqe? musliman? A, ja, unë jam shqiptar. Tek e fundit ma ke gërdit muslimanizmin ti edhe baba jem. Se dha i fol Tani, pesë vakte të gof Kam musliman një që janë në pyetje, bosha. kam një pyetje. Besimi yt cili është? Këta të katër. Besimi jam është që kjo, e vërteta është. Besimi atë Ore jam. tjetër gjë po të them, Atë jam është More, ke besimi durim? jam. Fol. Se si je i vogël të mos durosh. Po më Je burr, burr. po me A doru ke të durim doru të në them? vetëm të A ke kupu. besim që këta të katër do dalin të pafajshëm? E tashti. Tashti. Me më pa vetë mu, Pyetja që është sa bukur, që pyetje që cel. ki shumë i meshëm, a din po mënët më të regu. Po të më mshti mu, mu korit luftetaj, me folë për luftetajin. Nga, më pa vetë ata mu, më pa vetë mu, a mu Mund sa të t'i pyeta bojnë. a ke besim ti tek ajo gjykatë? E, une nuk kam besim për një punë. Gjykatën e ka pru Amerika. Ajo gjykatë është për drejt, drejtat e njerëzimit. Më pakon gjykatë e drejt, ish duhet më ra krejt të llojësia e botës, që kanë bo krime hanë fëmijë, më serioze ajon. Ata duhet me dënu. Jo këta që lufton për liri. Të pyeta. Unë nëna jo me dënu një njeri që lufton për lirinë e vendit vet. Për çdo pyetje që të bëj unë ti bën E këta që janë propagandë. fëmijë mi dënu, a? A? Këta që janë fëmijë mi dënu. Po, këta që Dëgjo. hanë fëmijën e vet edhe dhënojnë fëmijë Pra, të botës që me miliona. Ata hanë fëmijë, unë nuk e di sot nga këta që O, edhe dëgjua hanë, ty bre, edhe Epsteinin. fëmijë hanë ata. Unë e kam dëgjuar Monstrum janë ata, këtë dhe motherfucker. kam lexuar në Hey, Greqi zot, po, që në vitin shotin, 92-93 që ata vrasin Monstrumat e fëmijë. botës me dënu Janë burrin mijëra hero. fëmijë që kanë humbur dhe humbasin dhe nuk kërkohen gjëkundi ku janë. Nuk i kërkon shteti. Dhe pse nuk i kërkon shteti? Nuk i kërkon se e di kush i ka marrë dhe ku ka shkuar.